E rëndësishme është që po të shkojnë punët mirë, dhe mu. Po pa tjetër, pa tjetër, po unë... Unë të mora vetë. Dhe që më ka marrë dhe madhe njërë, sa kohë bërë po përbashkë? Ha? Po pra? Ti së të kohë, po. Jo, më mirë kur të kohëmi bashkë, se... Edhe këta po qohën të një dhe... Nuk do flasim rrasë, po. Më mirë kur të kohëmi bashkë. Kleti... Po, si ka mundi që më bërë atë një herët? Sot i madhë, po si s'bërë një herë atë që duhet. Këtë, s'duhet ta marri vesh njeri. Gjim Chelsea edhe të vim, okej? Okay? Kështu që t'lutem. O, prit. Do shkoj të makina, të marrë telefonin që të marrë bretë të për Chelsea. Rria ty! Mos u hidh! Sjo. Jo, do zbresim. Po, se arritëm. Berta, dëgjo, në qovë se takon tetin, duhet t'i thuash që ka vjetur vetëm. Po, mi po kush është kujtë teti? O, zotë i madha. Hei! Ua, sa po më përzijet, ti qa? Edhe unë, mos t'a jetë më ponqë, moj, mos kurse ke pia. Po, kush ka kurse? Dëgjo, askush nuk duhet t'a marrë vesh, që unë dhe teti, kemi fjetur bashkë. Mirë? Okej. Okej? U tha u bë. Në më të vërëm. Dë, sa e me që? Në pafshim. Në pafshim. Ua! Do më thëmë ti ke fjetë me shefin tëndë! Moj, s'të kam parë në njerë më mirë se kaqë. Sigurisht. U, Kejla. Si është puna? Që e vogël këshu ka qënë, ku ta li e flinde? Më mirë të pak të më pushon, më dhe s'gjemi se qënë ka rehatë. Jo, rehatë. Ua, se të bukre pas ka këto puqës me. Ua, më kjo ka vëshko pa të mjenë? Ua, hajtë. Në, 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 në
mbaj mend asgjë po të them. Di vetëm që kur hapa syt, isha në kravat me Tedin. Po, çfarë bëri pastaj? Do detajet? Ah, e lën gjumë, domethënë. Po, e lash në gjumë dhe. Shpresoj që ti mos të kujtohet asgjë. Asgjë. Ua, po pse mi ka qenë ndishe? Ma fligje o go. Moj Berta. Mami mase për shaka. Ta sigurojmë që aty nga mbrëmja e djeshme nuk i është kujtuar asgjë fare. Ashtu thua? Pse mendon që edhe ai ishte keq, ë? Ua. Më fal pak. Alo. Po, jepe kredin. Jepe. Më fal, një sekond, një sekond. Kredin? Jo, i keni rënë gabim. Çfarë më thon kredin? Ua, Berta. Ka marrë celularin e Tedit. Ua. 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 Ua, ti je këtu me? Ua, unë jam këtu, Berta. Ua. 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 Bash me Berta, çfarë ka? Ua, ua, bita, sigur. Ua. Mi, si t'ja bëj? Nuk në gjithëm do të më dhonë të marrë celularin tim. Berta. Shkoja marrë unë. Vërtet? Mhm. Ja, këtu dhe marrë tonë. Dakord, ikë. Ej, mos e shiko po të? Ja. Berta, mos e shiko po të? Po pa tjetër shpirt, ti e di që unë t'kam zemër. Ti e vetëmja që mund të më dëgjosh edhe t'ja besoj këtë lloj gjëje. Mirë, okej. Okay. Po, takojmë nesër. Mirë shpirt, ajtë të pusë. Berta? Një mëngjes, Shef Tedi. Si ma bërë gjumin? Si re këtu ti? Kur shtë hapi derën? Po, kjo është shtëpia ime dhe me qëtë se është shtëpia ime, ndo njerë i bëjë ndo një kontrol dhomave kështu. Ciao! Berta, Berta. Udhëra. U knaqe shumë, bro. Oh? U knaqe, oh? Kisha shumë kopa, pa dalë. Edhe unë knaqa shumë, bro. Oh, sa jam knaqë, nuk e ke i dhenë. Kisha pirë shumë. Edhe unë. Po, më banë mund të ndojnë gjë, po. Turbut. Edhe unë turbut, po. Rëndësi ka që u knaqa shumë. Të me që, jo. Ua. Budala. Ke fjetë me ninën, s'ke fjetë me mua. Me ninën? Po. Po t'kishe fjetur me mua, do t'i kishe mendimet qelibar. Po e di qka është rëndësishme? E rëndësishme është që është knaqur nina. Kjo ka rëndësi për mua. Po unë, kam ko. Po mirë, ku është nina tani? A nina është poshtë. Ciao. Okej, okay, mirë, i thuaj që po vi për pak. Zoti. Berta! Po prisja ty, qa po bëj? Mere të vërari, mere. Ha? Ma të qantë. Ua. A i e më bandë mund që kishit fjetur bashkë. Oh, mos, mos. Më qërë ka? Pak më përpara isha rrugën e ti, më pyeti për ty dhe isha shije këtu poshtë, kështu që më merrni shtruar. Hani mëngjesin këtu, pastaj flisni gjatë. Mirë. Të flasim. Po për çfarë të flasim, Berta? Po, si filli, mos i bjerë në sy ti. Po i bjerë në sy. Po nuk e di prapë, prit një, ti fillo pastaj. Çi më ndo? Ai më ndo kur ti fillo. Mëngjes. Mirë mëngjes, Niku. Vetëm mami im s'pas ka fjetur këtu mbrëm. O, që më njësë më raman. Me ma, të gjo. Futu dhe njerë dhe bjeri fort që të zjo është aman. Po, fjetë si pasha, po hajde nga bëjnë i kafe dhe mo. Bravo, jam shumë dhe akort me shoqen Berta, jo për gjë, po ke zjedhur dhe dhomen më të mirë. Pak të nga fjetë vetëm.
Ne bo. Qo më dimo se do më lavatricën, shpeto. Lavatricën? Ore, do visha po si e ke halin. Ka në gjë që nuk shkon? Ke diçka për të më thënë? Ndoshta ke gjetur dikë të cilit i beson më shumë se mua. Po me njërë është me letë me formë njërëzit e huaj, se sa me ata që me njëri tjetëri, në? Mirëmëngjes, shef. Po që ishte kjo, po si ka mundësi, e? Betëm budalli që e them. Kush dreqin është tani? Ah, ku e gjeti? Tefta, flasim qik më vonë se a me zënë tani? Qarë urgjën se kemi? Miro, Tefta, fol. Ua, e gjetemi? E të mërshme je. Po, ha, sa lek ishte kursi? Qyqa, Tefta, ka i që shtrejnë sa është kursi, në shkojmë në Brazil, mësoj me kërcy, edhe vim këtu. Në Brazil, Tefta, në Brazil, jo në Azil, shko vetë. Ik tani se kam vën një mask në fytyrë edhe nuk flas dot se do më ngri. Nuk e kam vën me kastraveca, Tefta. E por nuk kisha në shtëpi. Jo, mi gru, jo, çdo mbiesh tani. Bëj unë sot edhe pa kastraveca. Nina ka pushim sot. Po, nuk e di ku është, më vonë do të marrë telefon. Qarë thuami? Me kë e pemi? E, mëse ka qënë me Nikun. Jo me Nikun. Me qënë gjatë? Me flokë të gjatë, atë verde? Qyqa, Tefta, do këtë qënë me ndonjë nga ato shoqet e veta dhe ty të kam bo sytë. A, je, sigurt. Apo do t'a pjus pa tjetër. Po jo, mi Tefta, nuk i themu Ninus që më tha Tefta, tani jo, i bje rotula, vasha vashu, mos kime rak. Hajtë miru pafshim, hik tani. Po, Tefta, po. Nina? Mama, me si e ti? Mama, zemër. Si e? E që ja? Ullur, pasaj qohen, pasaj ullem, më këshu. Po, ku je? Me kë je? Jam me gocat. Me Bertën dhe Kelën. Bëju të fale gocave. Po. Edhe ti këtë fale, mami. Faleminderit. Nina, më tha Tefta që të kishte parë me një çun të gjatë, me flokë të gjatë. Ta të verda me një makinë të kuqe. Mua? Jo, nuk kam mundësi, sa xhan e kam ti ta Teftën. Është pak kështu si lapazane, po e kam xhan. Zemra ime të ta Tefta nuk është lavazane, po ti në telefon nuk merresh vesh ndonjëherë. Kështu që kalon nesër në mëngjes, pim një kafe me mami, se më ka marrë edhe malli. Mirë, mami, mund ta marrësh edhe ti ta Teftën me vete? Mos u bë merak se me Teftën tani do ta pi kafen unë. Po hajde nesër se të dua fort. Në shpirt. Po edhe unë të puth fort. Shumë të fale nga mami. Dhe. Fale gocave ta. Unë jam Kela, ky është Berta tani. Jo, ti je Berta, si je Brun. Po hajde u mimo se ke 3 ora tje u burizeu, qaj e duke për më ato koshin? Grupi, hajde se do ulemi të hamë në borë. Ku ti le këto roba sa të rregulloj lavatricën, Berta? Mirëmëngjes grupi. Ç'po bëni? Po dëgjoni Big Brother. Atëherë, çfarë dohani për mëngjes, meqense mes me ç'kuptoj
I vetëmi që ditë gatuaj jam unë. Sa pra atë punë unë ditë gatuaj, por puna është që... Niku, unë për mëngjes dua dy paracetamol. Unë dua një brioche me krem brënda, edhe dua dhe një fredocino me shumë shlak, edhe çokolata. Faleminderit. Me sa duket, vetëm ty të pasë ndonë menu këtu. Nërsa për mua bëj ty vezë një salqiqa. Berta, vetëm vezë ka për ty se salqiqa ti ka qef Nina. Niku, të lutëm, do më thuash ku janë parë se ta mullet që këti marrë vetë. Të lutëm. Nuk jam shpitime, nuk e di. Te makina ime ke një kuti me paracetamol brenda. Fluturoj, a? Zema, mund t'i thuash me mos t'ma laj pak makinën se s'm ka dalë akoma rroga. U edhe diskuton? Unë mund t'kem një skak. Nina? Atëherë me që erdhi puna kështu ndesh atë tufën e salqiqeve që kisha prenotuar. Mirë, përpara se ta mëngjes, do doja shumë që të falenderoja Bertën për festën e mrekullueshme që na organizove mbrëmje. Absolutisht, unë mendova. Jo, sepse Berta, festa e mrekullueshme ishte shumë domethënëse. Jo, ishte kënaqësi dhe. Në vërtetë është që Berta në festën e mrekullueshme ne kuptuam shumë gjëra. Çfarë bëra unë? Ta Berta, jo Kela. Ç'ke që ndërhyn kot pa lidhje? Çfarë bëra? Mirë, mos kërcej kështu e ngatrova. Berta me Kelen edhe ç'a pastaj? Dekor, ta ka mundësi që ta vazhdoj, mos nga trohemi se nisa një bisedë. Ajo që doja të thoja, është... Njerëzit, kuptojnë shumë gjërat. Goce, dëgjo, në qofë se ke halin e legve, t'lutem, kupton? Nuk më plas fare, po fare. Dëgjo ti moj vajze, para punës mos këtë si gjel. E para, dhe e dyta, pa? Ato legët unë t'i dhash me qef. Ti mi more, me i nap. Pastaj, çfarë kam unë? Dhe dija që do vinte pikërisht kjo ditë që do reagoje, kështu. Shqyr, i orë, thu ti e pordove vetë. Prodhove vetë. Se si e thash? Pordove. Po? Mm-hmm. Pije pra stamolin zemër, qetësohesh. Për mëngjes, çfarë kishte? Mm? Atëherë, Kela po hanë mëngjes. Unë do haj vezë, shefi po pi ujë, Nina ka porositur një buqet super të madhe me salqiqe, ndërsa Gjia do të hypa ti matan dhe do të shikoj Istanbul. A vashmi, a vashse, tjetë për mua vjen direkt të Fredocino. Jo, unë vetëm një kore buk doja sa të mbjidhe pak stomakun. Dekor, ta mund të vazhdoj unë të njetë biset që nisa? Pa. Hmm? Ku pas kam qenë me këto paracetamol? Të gjo, të zgjidha një halë shumë të madhe dhe prandaj mëftove në fest. Por nëse ke halin, se ti mbarova të gjitha pijet, kupton është problemi ytë. Bo, prap ti, a ka mundësi të ndryshosh atë tonin e zërit, se nuk jam punoj si ajote unë. Okej. Okay. Si themi? Që themi? A ka mundësi thash sa lek do që ta mbyllësh gojën? Moj nuk e kam fare fjallën unë të lekët e gojës. Kela, zemër, me qëra fjalla ke goja, pi dhe jenë tjetër. Po. I ka fare. Ja, shikon, e bë tjetrin që t'hik. Nuk e latë që të shprejt atë që me ndonte. Edhe unë, u mërzita shumë, e mu në verit fare kjo tavolim. Edhe shtëpia ime madje dhe s'dua më të ri këtu. Dakord, miru pafshim dhe ju bëft mirë. Që ose ti së ri në shpinë tënde, me ndohë unë në shpinë tënde. I në flasim. Po. What a bad vibe. Nuk më shkon kjo energji negative me lëkurën. Po qoj me dhonë. Po, ik edhe unë se... Dhe gjenj një furë buke, diçka këtu... Gji, ikim më hanë një byrek bashkë? A, Gji? A, i ato byrekës, se nuk më shkojnë me thonjë të byrekët mu. Oh, jo, të lutem. Jo, të lutem. Po, jo, të lutem. Po... Ja. Më dhra. A, falem dirit. Oh, okej, okay, po marrë këtë atërë. Shpi e bukur kjo. Shumë. Më pëlqen. Po. Ka dritë. Po. Edhe mbi të gjitha ka ndriçim. Po. Berta i ka qef shumë të shandanët edhe zakonisht ndez në një qiri në përdarka. Nuk e di pse sot nuk ka ndezur as një qiri dhe vendos në tavolin. Po pra. Në fakt, sot ishim gjithë për të ndezur në një qiri. Unë falë.
Jo, të lutem. Jo, të lutem. Jo, të lutem. Të lutem, fol ti i pari. Mbase nuk është momenti për ta thënë, por ajo që doja të thoja është ç'a do bësh nesër pas punës? Nesër pas punës? Po. Nesër me kismet o var veten. Pse di, nuk kam ndonjë plan fakt. Po jo, do më po mendoja që ju lutem flisni lirë shumë me mua. Do më thënë, mendoj sikur që në radhë parë shiko, të lutem, a mund ti referohemi njëri tjetrit me ti? Ndoshta edhe në emër. Është keni shumë të drejtë zoti nëndritor. Mirë. Po mendoja që atëre Tedi, pse? Pse nuk e bëjmë kështu? Ne jemi të dy të rritur të vaksinuar, pse nuk flasim lirshëm? Po pra, pikrisht për këtë doja të flisja. Domethënë nesër do t'ju vi një email për formularin e vaksinës. Ju lutem ta plotësoni, pastaj doni ta bëni apo nuk doni ta bëni është zgjedhja juaj lirë. Kë nuk dua të bëj. Vaksinën pra. Do ta bëj tani? Jo, nesër pas pune. Nesër pas pune. Sa qef do kisha ta bëja tani. Vdes për një vaksinë mëngjes. Po ku do e bëj? Po në krah si të gjithë njerëzit. Në krah? Po. Po hera parë që e dëgjoj. Në krah? Po. Po si bëhet në krah? Jo, ka pas raste për shkakun e kam bërë një herë nga goja, por po nga goja po. Ha? Nuk mund ta bëjmë nesër nga goja? Po jo, pra nesër është nga krah, ndoshta në të ardhmen nga goja. Okay. Më falë, ti po fletë për vaksinën, ha? Po. O, zotë qëfar të meri, nuk e besoj dotë, nuk e besoj dotë. Okej, mirë, sigur që do të bëjë, sepse nuk hyke ai grupi i njerëzve që besojnë ke këto teoritë konspirative, jo po kështu, jo po me ato ushqime që hamë dhe me këto reze që kemi rrëtë rotu, jeta jonë është rrezikuar, kështu që me apo pa vaksinë. Po pra. Mirë pra, unë po çohem. A jo, do të çojmë. Atëherë ma çoj emailin edhe me atë formularin ta plotësoj. Kështu që shihemi. Nina, prit pak. Më mbash pak? Mirëda. Ço bon. Ore, pash ato tatimeve që po vinin për këtu, duket. Shumë mirë, mirë se të vinë. Ço ke ti sot? S'ngën humor fare. Ku është ai mua Remi, se vetëm ai mi kupton batutat mua. Mua janë kësha zemrën. Po Remi mori pushim se i zim të klavikula nga alkoholi. Bo, qysha me mos shkret alkoholi deri në klavikul. Nuk e di tani kështu më tha, kështu të them. Nuk ja zgjedhja se s'kisha nerva. Ço ke ti? Azi. Hajde, hajde më trego. Pej me... Me Ninën? Ma që Ninën, s'ka lidhe Ninën për parë. Aha, pra se me ndova se tash mëse ke pas problem që ka fjetë Ninën me Tedin, pra ndaj. Me gjithëse, nuk e pëse ta kesh problem, ti veç që të moni thua Ninës që e kesi blatë vogël. Po bra? Atër qëke? Azi. Mos ka bezdis pronari i lokalit për qiran. Në qoftë se po më thuaj se nuk të ndihmoj unë seriozisht. E kam paguar edhe për këtë muaj. Atë çka ke? Pek shoni na kshu. Shumë. E më mirë tani. Shqyr që pëllëciti dhe ajo më në fund, se s'do rrinte gjithë jetën e fiksuar pas... Pas kuj? Pas punës. Pas punës, më miku, pas punës. Që më bërë? Po luaj me pasa. Ti si në të rezi për zotin. Ndo shta. Edhe kjo më duaj, mo, tani, për mbyllje. Mirë mbrëma, Niku, mirë mbrëma për ta. Mirë mbrëma të ta, Majlinda, urdroni, urdroni. Falim derit. Si e? Mirë. Bastriu si është? I forë si kalë arabësht. Dyja vandej, dyja vëtej me pun, lodhe, daj. Ta Majlinda të ta bëj një kafe?
Po mirë, faleminderit. Ti tha të falet e mija Nina sot? Jo, kur? Si, jo, kur, po sot në mëngjesin, Verda, po pije kafe me Kele. Ti tha, Nina, keni falja nga mami. Verda? Faleminderit shumë, tani u kujtova hiç mendja. Si është Nina? Top, është Nina, pse? Mashallah, mos e paf syri keq. Hajde në një ditë në unë. Të bëj një byrek të mirë, edhe flasim bashkë, për shumë gjëra. Po pa tjetër, faleminderit për ftesën, kënaqësia, diskutohet. Faleminderit. Me kohësi e ti? Mirë, ja. Ashtu, çka? Si gjithë, e shtym. Se si më duke si dashuruar, duke është një po. Jo, që me linda, s'ka lidhje fare. Pa se gaboj unë. Po më duke si i përhumbur. Sikur ke rënë dashuri me një njerëz që nuk ta vahet. Po jo ta Marina, jo, jam vetëm pak i lodhur. E po mirë, ç'lodhu atëre, ç'lodhu edhe mos haro porosin që t'kam dhënë. Jo, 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 pa merë. Pa merë, akse më duket po zgjidhet vetë, do lodhem fare. Oh, shumë mirë atëre. E po mirë. Mirë pafshi, natën e mirë. Natën, Berta, të presë. Po, po, nga java do viki s'pen, pa tjetër. Nesër zemrejme, nesër bëj byreku nuk. Ajde, po të presë, mirë pafshim. Mirë pafshim, faleminderit, natën. Oh, si nuk ish po tonë gjëmër, zot. Edhe psikologja nga mungon të në palat. E ta me ndosh që ka dalë pension. A që për keqë, se është psikologja me eksperiencë. O, Niku, a pime e alkohol tjetër? Jo, shto pime në i që tjetër. Këtë sa për më ledhur vetën, kaqë, mos pa përmënë më. Mirë, më më se zjatë, nuk ta përmënë më. Aman, të lutëm, për zotin edhe një, një teke whisky duak. Ikë, ikë se do të të ambyllë, qo se të ambyllë. Aman, dhe ti. Hajde, hajde. Jashtë. Që fushi që njemi sot? Në fakt, kam kaluar një super dit. Mos më thuaj, më lërë të gjej vetë. Prej të dushit. Ore, që për këti me të? Ta kam thëmë pra qinterë. Ka diçka që nuk më bind. Nuk ka problem, më bind mua. Dekor, më bëj si duash, dekor. Atere, që të bësh? Gjajmë dark. Që të bësh në sensin se s'ka me kuptim të një si qërë në rëthanat, vazhdo shtje të shkëtu. Po më përze? Nuk po të përze. Nina, thjesht po them që nuk mendoj se ka më shumë kuptim tani që ti të vazhdosh të jetë ashtu, ndërkohë që ne të dy nuk jemi asgjë. Nuk jemi asgjë? Nuk jemi... Do më thëmë, deri këtu kemi arritur? Okej, në qovë se ti ke zëndikë, do të bashkjetosh, unë kemi idiote, si kush do iki. Po, mos arroj që ishe ti që më ftove të vje këtu, unë isha si zonja tje. Dekor, dekor. Në majtë varkës. Nuk po them nuk jemi asgjë në atë sens, për kundra zi. Unë ty... Ah, okej, e kuptova. Nuk më kemë si vla. Ha? Ke zën vla tjetër, dekor? E di, se të dëgjova sot që flisje me dikë dhe... Po më përgjoja? Po të përgjoja? Unë? Unë po të përgjoja? Po, po të përgjoja. Por nuk është se dohet të përgjoja. Thjesht po prisja Bertën, nuk dija çfarë të bëja dhe ti po flisje me një femër dhe me thënë drejtën unë ndjeva shumë keq Niku sepse mendova që unë isha shoqja jote e ngushtë. Po ti unë ndjeva keq se mendova që unë kam dhe shoqje të tjera, apo unë ndjeva keq se mendova që mund ta kisha të dashur. Jo Niku, s'e kam problem. Ti mund të kesh të dashur këtë duash, për mua më rëndësisht ti ti jesh lumtur, thjesht, e di çfarë Niku, unë ndjeva keq kur i tha asaj që ajo ishte i vetmi njeri që ti mundi besoje. Po ti thjesht unë ndjeva keq se unë ndjeva më njënuar si shoqja, po. Po Niku, shumë. Niku,
dua të më thua çdo gjë. Unë ty të kam si... Unë ty të kam si... Më ke si? Motër.